Shikues të Channel One, përshëndetje dhe mirë se erdhët në lajmet e orës 19:10. Gjykata ka vendosur pezullimin nga detyra për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Aki Çako në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Gjykata ka marrë këtë mas për kreun e policisë në vijim të hetimeve për dyshimet mbi ekzistencën e një pajisjeje përgjimi. Pajisja e përgjimit shkarkon nga detyra drejtorin e policisë së shtetit Aki Çako dhe siguron arrestin e shtëpisë për dy zyrtar të tjerë. Ka qenë gjykata e Tiranës ajo që ka dhënë vendimin. Sipas prokurorisë, Aki Çako akuzohet për shpërdorim detyre në lidhje me një pajisje përgjimi, e cila sipas hetimeve të njësisë Task Force së prokurorisë së përgjithshme, ka hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë pa autorizimin përkatës dhe mund të realizonte interceptime telefonike. Një lajm i tillë ku gjykata vendos largimin e tij nga detyra ka bërë që drejtori Çako të ndryshojë agjendën e tij dhe të largohet nga aktiviteti ku do të ishte i pranishëm në një aktivitet të policisë së shtetit. Por Çako nuk është i vetmi zyrtar mbi të cilin rëndojnë akuza. Dy personat e tjerë janë Artjon Duka dhe Entjon Xhelilej, të cilët dyshohen për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Sipas prokurorisë, këta persona lejuan aktivitetet të kundralishme përgjimi. Listës së hetimit, por ende të papërfunduar, i shtohet edhe vetë kreu i policisë, Semir Tahiri. Sipas burimeve nga prokuroria, është bërë ditur se prokuroria ka nisur hetimet për të vërtetuar edhe rolin e ministrit të brendshëm në historinë e pajisjes së përgjimit. Shkarkimin e drejtorit të policisë Çako, ministri i drejtësisë Manjani nuk ka preferuar ta komentojë. Interesit e gazetarëve i është përgjigjur duke u shprehur se to janë çështjet e zbatimit të ligjit dhe nuk mund të komentohen nga ana e tij, sikurse edhe legjërimi politik, ka thënë Manjani, nuk do të ndihmonte as pak për ecurinë e çështjes. Vetëm pak minuta pas shkarkimit të Aki Çakos, deputeti socialist Erben Çuko, njëherësh edhe antari i Komisionit të Sigurisë, ka komentuar vendimin për Çakon, edhe pse për të lajmi u bë i ditur nga vetë gazetarët. Ky është reagimi i asaj pjesës kalbur të sistemit të ndyrë shqiptar të drejtësisë kundër përpjekjeve të majorancës për të realizuar reformën drejtësi. Prokuroria e Tiranës po vijon hetimet mbi këtë rast për të provuar, ndër të tjera, nëse ka dhe zyrtarë të tjerë të lartë që mund të jenë përfshirë në veprimtarinë e dyshuar si të palishme të përgjimeve. Pas vendimit të gjykatës për skandalin e përgjimeve, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i kërkoi kryeministrit Rama të largojë një orë më parë Sajmir Tahirin nga detyra, ndërsa prokurorisë të mos ndalet nga koka turku, por të bëjë një hetim të thellë në lidhje me skandalin e përgjimeve. Vetëm pak orë pas pezullimit të numrit 1 të policisë së shtetit Aki Çako nga ana e prokurorisë, lidhur me përgjimet e paligjshme, ka reaguar kryedemokrati Basha duke apeluar organin e akuzës të shikoj me vëmendje rolin e ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Kryeprokurori vendit, duhet ta dinë qartë qëndrimin ton. Ne nuk pranojmë e nuk do të pranojmë koka turku. Në këtë proces kaq të rëndësishëm për interesin esencial të vendit, sigurinë kombëtare, në çdo vend me standardin minimal demokratik, një ministri i brendshëm që kapet duke futur në mënyrë të paligjshme një pajisje të paligjshme përgjimi, do kishte ikur, do ishte larguar, do të ishte në dispozicion drejtësisë. Basha e cilësoi Ramën si frikacak ndaj hetimeve, duke e faktuar këtë me barrierën e madhe që po e bëhet një proces i rëndësishëm, siç është reforma në drejtësi. Madje sipas Bashës, duhen hetuar kokat e krimit shtetëror, duke u referuar pajisjes së përgjimit, dhe jo të bëhen koka turku si Çako e të tjerë. Largimi i kryeministrit një orë më parë është domosdoshmëri. Edi Rama i trembet një hetimi të pavarur, ndaj edhe dje, edhe sot ngurron të jap konsensusin e tij për një projekt drejtësie të pavarur e të pakapur politikisht, ku duket qartë se operacioni paligjshëm, antikushtetues dhe antisigurisë kombëtare i Tahirit ka vënë përgjim drejtues të lartë shtetit, partive politike, trupit diplomatik, medias, biznesit dhe bankave. Ka ekspozuar shtetin brenda shtetit, një band mbi ligjin dhe shtetin me rregullat e veta mafioze dhe interesat e veta kriminale. Ndaj, sot kërkoj me forcë largimin e menjëhershëm të Sajmir Tahirit nga detyra si parakusht për largimin e çdo pengese që është vënë përpara prokurorisë në hetimin dhe në zbardhjen e plot të krimit. Basha në emër të Partisë Demokratike kërkoi hetim të plot, të pavarur e të hollësishëm nga ana e prokurorisë së përgjithshme për pajisjen e përgjimit dhe vënien përpara përgjegjësisë të kryeministrit Rama dhe ministrit të brendshëm Tahiri.
Kryeministri Edi Rama ka dalë me një deklarat lidhur me skandalin e përgjimeve ku e cilëson një ngjarje të pajustifikueshme, pezullimin e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit dhe ndalimin e dy drejtuesve të saj. Çka ndodhur sot me pezullimin e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit dhe ndalimin e dy drejtuesve të saj, më imponon të kërkojnë dijes publikisht qeverisë mike dhe partnerët për të nguar reformën në drejtësi. Dhe ne jemi tërsisht gatshëm të përballemi me cilin do që nuk e do reformën në drejtësi. Kjo është betejë jonë me të shkuarën. Kjo është betejë jonë me të gjithë ata që kanë sjellë Shqipërinë deri këtu. Kjo është betejë jonë e hapur me të gjithë ata që janë në gjendje dhe të gatshëm të bëjnë gjithçka që qytetarët e Shqipërisë mos kenë kurrë një sistem drejtësie që garanton drejtësi jo sipas xhepit, po sipas të drejtës. Jo sipas më të fortit. Në para apo në muskuj. Po sipas të drejtës. Kreu i Selis Blu, Lulzim Basha, ka mbledhur në një takim deputetët e partisë së tij për t'u shpjeguar atë çfarë ndodhi gjatë diskutimit me kryeministrin Rama për reformën në drejtësi pas mbledhjes, siç kryeministri Berisha dha komentet e tij. Partia Demokratike e ka mbledhur grupin parlamentar në një mbledhje të vendosur me njëherë pas takimit të kreu të demokratëve Basha me kryeministrin Edi Rama. Sipas burimeve për Ora News, gjatë takimit lideri i Partisë Demokratike ka folur përpara deputetëve për takimin dhe bisedën që ka bërë me kryeministrin Edi Rama. Sipas burimeve, deputeti Eduard Selami gjatë mbledhjes mësohet të ketë thënë se një qëndrim i tillë sa mundësi ka ta çojë Partinë Demokratike në një përplasje me ndërkombëtarët. Dhe së dyti, sipas Selamit, a ka një përplasje mes Partisë Demokratike dhe Mogherinit. Nga ana tjetër, kryetari Basha në takim gjatë mbledhjes ka thënë se Partia Demokratike ka sqaruar ndërkombëtarët se Partia Demokratike është për një draft të bazuar në Komisionin e Venecias dhe mbi të gjitha për një draft që mbron drejtësi nga kapja politike. Për sa i përket takimit të dieshëm, kreu demokratëve ka thënë para deputetëve se në takim Rama 90% të bisedës e kishte për vendet e rezervuara. Vendet e rezervuara nuk ka munguar t'i komentojë edhe ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka thënë se vendet e rezervuara shumica nuk i pranon, edhe pse ato janë propozimi i ndërkombëtarëve. Menjëherë pas përfundimit të mbledhjes së Partisë Demokratike, ish kryeministri Berisha nuk është larguar nga selia e partisë pa bërë komentin e tij pas dështimit të takimit Basha-Rama. Për çdo shqiptar që i thotë dritës së diellit dritë, të vërtetës të vërtetë, opozita shqiptare mbrëm votoi reformën, votoi variantin të cilin ja kanë kërkuar ndërkombëtar, ja kanë sugjeruar ndërkombëtar, votoi variantin të cilin ja kanë premtuar ndërkombëtar, votoi variantin të cilin ndërkombëtarve ja u ka sugjeruar Edi Rama. Kjo është e vërteta absolute. Të gjitha tjerat janë trillime, mashtrimet pas skrupultat të cilit do që ti bëjë. Se duhet të them, është mjerane kur një përfaqësues ndërkombëtar raporton qeverisë tij të kundërtën e asaj që ka thënë vetë. Por kjo botë është transparente. Kryetari i PD-s Shpëtim Idrizi është prehur i keqardhur nga dështimi i takimit mes kryeministrit Rama dhe kryetarit të Partisë Demokratike Basha për reformën drejtësi. Nga studio e lajmeve në Ora News, Idrizi deklaroi se Rama e Basha kishin përgjegjësi për të arritur dakordësim mbi shina të dakordësuara. Përballë paralajmërimit të kryeministrit Rama se pas dështimit të marrëveshjes me Bashën, reforma drejtësi tashmë do të shkojë në parlament, Idrizi përsëriti qëndrimin se rruga më e mirë është referendumi. Kryeministri Rama i ka bërë sërish reklam partneritetit publik-privat në shëndetësi. Deklaratën e tij e bëri gjatë një aktiviteti në qendrën spitalore universitare në Tiranë për përurimin e investimit për instrumentet kirurgjikale të sterilizuara. Brenda 18 muajve, shërbimi i sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale do të shtrihet në të gjithë vendin. Kështu deklaroi kryeministri Rama gjatë aktivitetit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza për përurimin e investimit për instrumentet kirurgjikale të sterilizuar. Ne kemi gjetur një inventar ekzistues instrumentesh kirurgjikal që nuk do të pranoheshin në asnjë spital në Europë
dhe që në një vend normal do të shkojnë të gjitha për skrap. 18 muaj do të na duhen që ta shtrim këtë shërbim në të gjithë Shqipërinë. Në një kohë relativisht shpejt, mbulojmë të gjithë nevojat për instrumentat kirurgjikal të këtij spitali, por në 18 muaj çdo sallë operacionesh në Republikën e Shqipërisë do të shërbehet nga kjo bazë. Rama u ndale edhe tek partneriteti publik-privat duke shprehur bindjen se është modeli më efikas në sistemin shëndetësor. Këto modele të partneriteti publik-privat janë modele suksesi. Janë modele që stimulohen në të gjitha nivelet, nga qeverit, nga organizatat financiare ndërkombëtare dhe nga domosdoshmëria për t'i dhënë gjithmonë më shumë shërbimeve publike efektshmërinë e një shërbimi privat. I pranishëm ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj u shpreh se fal investimeve në këtë sektor, spitalet publike janë pararoj me ato private. Më herët gjatë ditës kreu i qeverisë Edi Rama përgati një orpriti shefin e diplomacisë greke Nikos Kotsias në ambientet e godinës qeveritare, edhe pse asgjë nuk është bërë publike, duket se biseda e ka dominuar mbi çështjet e së shkuarës që preknin dy vendet dhe marrëdhënien e përbashkët sikurse ligji luftës apo çështja çame. Mësohet se teme bisedës kanë qenë deklaratat e kryeministrit Rama gjatë konventës së PDU-s, të cilat shkaktuan jo pak zemërim në vendin fqinj, duke u komentuar gjerësisht edhe në shtypin Helen. Ministri ashtum grek do të takohet edhe me kreun e opozitës Lulzim Basha në ditën e dytë të qëndrimit në Tiranë. Pjesëmarrës në forumin global të Komitetit Hebraik Amerikan, kryetari Kuvendit Ilir Meta tha se jam krenar që përfaqësoj një vend si Shqipëria që kontribuoi në shpëtimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Me ftesë të Komunitetit Hebraik Amerikan, AJC, kreu i Kuvendit Ilir Meta ka udhëtuar drejt Washingtonit për të marrë pjesë në forumin global ku në dy seanca të veçanta është diskutuar për marrëdhëniet e shtetit shqiptar me Izraelin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe për marrëdhënien mes popullit shqiptar dhe atij hebre. Për te marrëdhënieve të forta që kanë qenë dhe janë mes Shqipërisë dhe Izraelit, Meta u shpreh se po punohet për intensifikimin e marrëdhëniet ekonomike dhe jo vetëm. We must work harder to strengthen relations between Albania and Israel. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Izraelit janë shumë të rëndësishme për të dy popujt, ndaj po punohet për intensifikimin e tyre konkret, veçanërisht në fushën e bashkëpunimit ekonomik, rritjes së shkëmbimeve tregtare dhe investimeve izraelite në Shqipëri. Gjithashtu, gjatë fjalës së tij në këto forum, Ilir Meta u përqendrua në situatën në lindjen e mesme dhe vuri në dukje se Shqipëria mbështet një zgjidhje paqësore dhe të qëndrueshme për konfliktin në këtë rajon, si dhe politikën e dy shteteve Izrael-Palestinë, që jetojnë në paqe dhe në harmoni me njëra tjetrën. Gjatë një aksioni antidrog të policisë italiane, është arrestuar dhe një shqiptar në garazhin e të cilit u gjetën 1 milion euro edhe 27 kg drog që u sekuestruan nga policia. 1 milion euro dhe 27 kg drog u sekuestruan nga policia italiane në operacionin e koduar One Million, që çoi në arrestimin e tre personave, njëri prej të cilëve shqiptar. Aksioni u zhvillua në rajonin e Torinos në një bagazh në Kolegno, i cili shërbente si bazë e grupit. Midis të arrestuarve është edhe 32 vjeçari me origjinë nga Shqipëria, i cili mendohet se është personi që shihet në videon më lart. Dy shtetasit e tjerë të arrestuar janë italian përkatësisht 32 dhe 33 vjeç. Gjatë arrestimit shqiptari i ka deklaruar policisë se punonte si murator, megjithse pretendimi i tij nuk është fort i besueshëm, duke marrë parasysh sasinë e madhe të parave të kapura. Shumë parave dyshohet se do të përdori për blerjen e drogës. Mediat italiane shkruajnë se grupi dyshohet se ka trafikuar rreth 270 kg kokainë, e cila ka një vlerë më shumë se 27 milion euro. Droga është trafikuar nga Peruja, ndërsa hetuesit mendojnë se shuma e parave është përfituar gjatë një muaj. Policia ka kryer edhe arrestimin e 8 personave nga Senegali, shpërndarës të lëndve narkotike dhe pjesë e grupit. Një shpërthim në qendër të Stambollit gjatë mëngjesit të sotëm ka lënë 11 të vdekur, ndërmjet tyre 7 policë dhe 36 të plagosur. Dhuna në Turqi është përshkallëzuar kohë të fundit si rezultat i tensioneve me separatistët kurd dhe konfliktin në Sirin fqinje.
Një shpërthim i rënd me bombë ka ndodhur këtë të martë në qendrën e Stambollit. Si pasoj e shpërthimit, mësohet se të paktën 11 persona kanë humbur jetën, ndërsa 36 të tjerë kanë mbetur të plagosur. 7 prej viktimave ishin politë. Si pas medjave turke, shpërthimi ka ndodhur në një stacion autobuzi në afërsi të lagjes historike Beyazit në sheshin e qytetit, një atrakcion i madh turistik dhe objekti i sulmit ishte një makinë policie. Disa ambulanca shkuan në vendin e ngjarjes për t'i dhënë ndihmën e parë të lënduarve. Ende asnjë grup nuk ka marrë përsipër sulmin me bombë të ndodhur këtë të martë në Stamboll. Dhuna në Turqi ka përshkallëzuar kohët e fundit si rezultati tensioneve me separatistët kurd dhe konfliktin me Sirin fqinje. Si shteti islamik dhe militantët kurd, kanë marrë përgjegjësinë e sulmeve që kanë ndodhur së fundmi në Turqi. Presidenti Erdogan është shprehur se grupe terroriste po targetojnë civilët, sepse po humbasin fushin përballë forcave të shtetit. Muaj i shenjtë i Ramazanit ka nisur edhe për të gjithë emigrantët që ndodhen në kampet në afërsi të Athinës, por agjerimi është i vështirë për besimtarët që gjenden në kampe për vetë kushtet e rënda në të cilat jetojnë. Muaj i shenjtë i Ramazanit ka nisur edhe për të gjithë emigrantët që ndodhen në kampet në afërsi të Athinës, ku besimtarët privojnë veten e tyre nga ushqimi dhe pija për 30 ditë, sipas rregullave të fesë islame. Por agjerimi është edhe më i vështirë për besimtarët që gjenden në kampe për vetë kushtet e vështira në të cilat jetojnë. Abdul Beser Nomand, konsulent bioteknik për zyrën gjermane për të huajt në Afganistan, i cili mbërriti në Greqi përpara mbylljes së kufive në shkurt, tani jeton në një tent me gruan dhe 5 fëmijët e tyre. Ai tha se po pret reagimin e autoriteteve ndaj nevojave të refugjatëve. Nëse do të jetë shumë vap, do të jetë e vështirë për të gjithë, pasi do të kenë etje dhe në këto kushte nuk mund të pinë ujë apo lëngje deri në mbrëmje, kur vjen dhora e iftarit, shprehet ai. E njëjta situatë paraqitet edhe në kampin turk në kufirin me Sirin, ku qindra mijëra emigrant nga Siria po agjërojnë ndryshe nga vitet e tjera. Ata shprehen se festimi dhe përjetimi në shtëpi i këtij muaji të shenjtë mbetet vetëm një kujtim. Më shumë se 13.000 refugjat janë strehuar në kampin Haran sipas shifrave të fundit të publikuara nga Agjencia Turke e Menaxhimit të Fatkeqësive. Turqia, e cila prit popullsinë më të madhe në botë të refugjatëve, ka shpenzuar deri tani pothuajse 10 miliard dollar për 2.7 milion sirian që kanë ikur nga vendi i tyre. Kandidatja demokrate Hillary Clinton ka plotësuar 2383 delegatët e nevojshëm për të siguruar nominimin. Megjithatë, për ta zyrtarizuar këtë, Clinton duhet të pres konventën partiake të demokratëve që do të mbahet në muajin korrik. Kandidatja demokrate Hillary Clinton ka plotësuar 2383 delegatët e nevojshëm për të siguruar nominimin për të qenë përfaqësuesja e kësaj force politike në garën për shtëpinë e bardhë. Rezultati ka dalë në bazë të një përllogaritjeje të bërë nga Associated Press. Megjithatë, për të zyrtarizuar nominimin, Clinton duhet që të presë konventën partiake të demokratëve që do të mbahet në muajin korrik. Ish sekretarja e shtetit gëzon një avantazh të theksuar ndaj Bernie Sanders për shkak të ashtu quajturve superdelegatët. Këta të fundit janë antarë të Partisë Demokratike, të cilët kanë lirin të mbështesin cilindo kandidat. Ndonë se ata e kanë shprehur qartë qëndrimin e tyre, superdelegatët nuk kanë mundësi që të votojnë për para konventës e demokratëve. Sanders ka arritur që të siguroj 1569 delegat, nga të cilët vetëm 28 janë superdelegat. Senatori Vermontit ka shumë pak shpresa për të fituar, por ka bërthirje që mbështetësit e ti të mos dorëzohen deri në fund të garës. Në rast se Clinton do të siguroj zyrtarisht nominimin, atëhera jo do të bëhet gruaja e parë pretendente për të drejtuar shtëpinë e bardhë pas 227 vitesh. Shpresa e fundit për Bernie Sanders do të jenë pikërisht zgjedhjet e ditës së sotme që do të mbahen në Kaliforni. Ky shtet ka në total 546 delegat. Dhe së fundi shohim të reja që vinë nga showbizi. Kryesonte listën e 100 femrave më seksi në botë të bërë nga revista FHM dhe u raportua se kishte nënshkruar një kontratë 1 milion poundësh me kompaninë Lynx. Një kohë e ardhë për modelen britanike Kelly Brook, e cila riposton fotot krejtësisht nudo të realizuara në Mauritius në vitin 2010, kanë kaluar plot 6 vjet nga ajo kohë, edhe pse tani Brook është sërish një nga modelet më të përfolura në botën e showbizit, ajo ka arritur të mbajë të njëjtat linja. Llogaria e Kylie Jenner në Twitter është hakuar mbrëmjen e së dielës. Në profilin e 18 vjeçares janë postuar disa statuse të cilat janë parë nga 16 milion ndjekësit e saj.
pavarësisht gjuhës së shëmtuar që është përdorur në këto postime, statusi që ka bërë më shumë përshtypje ishte ky: "Më pëlqen shumë që jam kaq e famshme edhe pse pa talent." Ndërkohë Kylie ka reaguar lidhur me këto postime në rrjetin social përmes një videoje të postuar në Snapchat ku shprehej: "Profili im në Twitter është hakuar dhe asgjë më intereson fare. Le të kënaqet personi që e ka vjedhur." Vajza e Kate Moss ka bërë paraqitjen e saj të parë në industrinë e modës duke pozuar pranë nënës së saj për kopertinën e revistës Vogue. 13 vjeçaria shihet në krahët e nënës së saj 42 vjeçare për setin fotografik bardhëzi të Vogue Italia. Edhe pse Lila Grace, e cila studion në një shkollë në veri të Londrës, duke se ka trashëguar mënyrën e të qëndruarit përpara aparatit nga nëna e saj, shumica e atyre që e kanë parë këtë foto shprehen se ajo ka një gjashmëri të madhe me teatrin, ish partnerin e Moss, Jefferson Hack. Fotot e mrekullueshme të bëra nga fotografi i famshëm Mario Soretti po bëjnë xhiron e botës duke marrë mira pëlqime në rrjetet sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ndërkohë lajme dhe zhvillime mund të lexoni në internet në adresën channelvizuan.al. Unë ju falenderoj që na ndoqët, ndajemi këtu bashkë, miru pafshim.